Süre say, işin süsü tetecik niyersin bir dok. Derin ure say, kişte patüncü çöken tecik ağrat mekruğun bize. Ve onun diye vaş for düşünen bu tarı oyunu çaz. Saçın kök kutuğa, sisi ayı fikir misteri tüsü müşon zizolonya. Dörko, şu doğra mungulde bir teyar pambi, pambinu. Në gjitha tërë që ndronë të vetën frika, frika për nda roblëve të mija që qirët si në maqok, frika që në të vetën mes një kutije të tilë dhe shumë kutishtë të tira, sa herë që në duhet të ndroja vëndë. Dikush më që ndronë të përbalë, duke duftuar në lakurishtinë sa e gjithë lojrat të botës, sërës të gjithë lojrat, u truan prej sa e dora dorës e u veshën. Kjo është një fragment, para kjo është një fragment, i shkërbutu nga Lipia Miba, romani këtu, i shkërtarit Rita Rizaj, i silë në logën e botin e valës. Është një nga libra të një përfëruar, një libra ndërtuar në 14 rëkime, që përmbanë në thelbin e ti mesaje nga më universalet, por dhe ka një lidhje logjike në një njëra tjetërës. Kam zinë të bëj një vit të shkurtër për këtë libër, duke qenë se për mua është Ergjeli profesioni nga shkretar dhe një shkretar që duhet ju vëtëm letuar, duhet letuar për letërsin e ti dhe duhet të përhapë në nërmjet të cilësve të rinjë. Ergjeli në nërmjet këtyre të rinjëve me një fjallë shumë pasur të shpesher për mua ka qënë ka patë rrasë dhe fjallë të mështira dhe mështu është më shtashur ku me një fjallor për ti izbuluar për ti më të tyre sepse e përdor dhe fjallë gogjat të tjetër dhe të skret nuk janë pjesë e fjallorit. Ameba, e cilë është në fakt edhe tregimi i parë i këtij libri, është një libër i cili trajton tregimin e shkurtër, por janë mesazhe aq të gjëra dhe aq të thella sa që duket sikur ti në fakt po lexon një novel ose po lexon një roman të shkurtër dhe nuk po lexon një libër me tregime. Tek tregimet e Ergjelit gjen mesazhe sa njerëzore ashtu dhe ndjesore, mesazhe të cilat sipas vetë Virgilit, në një intervjist që e ka thënë fakt, a i fletë për qënin njërzore si një tërsi emocionesh. Si pas Virgilit ne imi thjesht molekula dhe të një përbëra nga emocionet dhe në përmjet emocioneve tona dhe letërsis ne i shpërbëm të gjitha këtë emocione dhe kryojmë këshu një loj lidhjes, një loj networku me të gjithë njërzit. Një nga tregimet e një preferuar është në bakët e tregimin parë që në bandë dhe tjetë në libri, Ameba, dhe duhet ndaj një paragraf me ju. Për të, i është buzët të ti, vali mali dhe pamësia për të shtuar, ndërko që dhëmë të bartë të shkumës, e kishë në shtënguar mali, si që bëndë të në njërë me jakën e këmishës të saj, që atër kishtë për të afruar nga vetja, e për të njësër puthin që me gushës, por të shumë është shumë si dhëmë vështi pa dhe për të shumë, si një sundup që zatë në zdo qëtë në kush, dhe ndërko, fyti, si një fyti i që më buzut si kur të kishtë ngezur në të një darë që së në të shkynte, po është asë këmëse e hëndës të përstuar gjëna si i farfeje, sa të duke si një harki e hartë kashte. Ajo që ka doli për fundit të fytit, sa një palë pinë që është taj gjënda që një këtë da fina për përdojte me kujtesën dhe delikatesën më të pashëmbull që në fillesat e kësa e zeheje, ishtë një hamebë i gjelbë dhe pashpiku shmërisht e madhe. Ta shumë që e kështë shumë të lukë, a me për për fytit, rrugët respiratorit të personajët ti, u hapën dhe e mundit të marë frumën që i në shtushe në vështërsi i bërë në mash. Lodhja kishtë në poshtë dhe që pala të mendojnë si ka pakët të një suruku me drut të trash. A me për në vendosë një tabaka, duke të qyru në kore shtefyese, dhe asë kush nuk mund të arrot të idin se si kishtë përfundua kjo në fytin njëri një gjallese e ti. Ergjeli i trajton të gjitha tregimet e tij me një dashuri aq të madhe dhe një kujdes aq të veçantë, saqë mua realisht më ka bërë shumë përshtypje. Ju është dashur në të muaj për ta shkruar tregimin, dhe kur them në të muaj, nuk është se ka nisur në të muaj përpara për ta shkruar tregimin, por pasi e ka menduar për në të muaj më radhë, e ka shkruar brenda një nate këtë tregim. Dhe gjithë tregimet e tjera në fakt janë tregime të cilat përmbajnë edhe element mitologjik. Ai shpeshherë ka ruajtur edhe emat ose historitë, ashtu siç kanë qenë nga mitologjia, por i ka shpërbërë ato brenda tregimeve vetë dhe i ka trajtuar në një formë të tillë saqë të shtynë dhe kurishtë për të lëzuar ato tregime të cilat në fakt
pjesë më madhe nuk kisha lexuar dhe nuk kisha dinëri. Dhe nëpërmjet këtij libri, me ndoshta më shumë pak faqe, mund gjeni një libër i cili jo vetëm meriton të jetë në bibliotekën tuaj, por do t'ju mësojë shumë gjëra të reja, si në aspektin e fjalorit, por edhe në aspektin e letërsisë së rëshqive. Përpara se ta mbyll, duhet të ndaj edhe një fragment tjetër, sepse si që arëmë thëmë, nuk i trajtoj libra të tërgoj që historinë libra dhe përndaj fakmente dhe veçanta nga libra, i ndaj me lecusit dhe ja për ashtu dhe një pëse më dhe që duhet të gjuar për libra. Në tregimin biti madhe dhe në gjutë, e di pëse vdesin njërësit. Atë në kaluar 10 ditë, që kurse i më dhe që ndarë në jeta, dhe unë s'ki shopak që kisha mbutur 10 vitet e para ditës time. I matë ishtë njëri u e ditë në rozën në kohës time, dhe i më më nuk e kishë në tina të rëfyre të prala për të në bëmë qënë. A baj thoshtë si pikërisht në dhënti fjala e duhur dhe jëndë një që tjetër. Atë natë e ju në dhëmë time pas shumë netësh, da ju në këprisja dhe kisha filluar të flisja me vetën në këpartë të vani. Një zakon kërë që ajo rejtë e për cilën më qërtonte. Ishte e vetë një gjë për cilën më qërtoj që gjithi e dëstime. Ndezja bëshru në komitimin krashtarë të tim dhe ushtri papës, ashtu si qëtë mundë nga hera, ku përgatitit më rëthen të një prallë. E mbaj më në qërën të fyrës ti, duke si ku të kush e kishte hedhur qilë e kishte ndreqodur shtë shpej i tëmë. Nuk kisha rritur të vazhëzoni, për të sepat e të pusë të ti që të një të qeshua, të shmësishin besin një shtres e pajet a gjithë. Kjo është hyja e tërgimin të mbiti ma dhe engjët, dhe besoj që në mbit farmerëve që lezohat të tre tërgimeve nga 14 që ka rëgjelsin në të kribër, ju keni kryuar një imazh përgjithshëm për mënyrën se si shkuar në Gjelsin. Do e këshilloja si një nga autorët e ri shqiptar më prëmtues në treg, si një tregim shkrues shumë interesant, me fjalor shumë të qërë që dërajisht të bëjtë mendoni, dhe mënyrën se si ai trajton personazhet, apo mënyrën se si ai flet për këto personazhe, na bën neve të gjithë përfshirë, sepse unë këto tregime parashtisht se kanë fjalor shumë zjedhë dhe parashtisht se janë shumë të veçantë, i konsideroj tregime të shkruajtura për të gjithë njerëzit. Duke falenduar që na ndiqni, jeni të lutur që t'i bëni subscribe të kanalit tonë në YouTube për të ndjekur gjitha videot, tashmë jo vetëm në shqip, por edhe në gjuhën angleze për letërsinë e shqiptare, dhe letërsinë e përkthyer me romanat që nuk kanë lexuar dhe mendoj që duhet që lexuesi shqiptar t'i ketë pranë. Gjithashtu për të gjithë ju që një autor të rinj dhe kërkoni që ti të keni një apsirtuar për ti postuar punimin tuaja, mund të dërgoni ato në Republika e Librave gmail.com dhe pasi ato të lexohen dhe të përzihen do të publikohen në websajtin tonë scriptonsongs.com/republikalibrave. Ju falenderoj që na ndiqni dhe ju uroj një ditë sa më të këndshme. Mirupafshim.